freskia e familjes sime. Kështu e uron Gili rejen e soj për ditëlindje. Gili, koku që nuk ka sjell një këngë të ri, që një kohë të gjatë, ajo nuk ka punuar tek ndonjë projekt i ri, pasi më shumë i është përkushtuar djalit e saj, Redonit, që i ka hyrë botës së muzikës. Gili, përveç profesionit të saj, ajo gjithmonë është komentuar edhe për dukjen dhe pamjen e saj. Këngëtarja e mirë njohur, gjithashtu se fundmi edhe ka morë epitetin e gjyshes për herë të parë. Ndërsa sot, reja e saj, Herolina, po e feston ditëlindjen, Gili e ka uruar atë me fjalet më të ëmbla. Urime ditëlindja, Herolina, freskia e familjes sime, ka qenë urimi që Gili ka bërë për rejen e saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.